Në mbledhjen maraton të nisur të mërkurën e që pritet të përfundojë të premten, Kryeministri Edi Rama ka deklaruar vendosjen e një takse të jashtëzakonshme mbi prodhuesit e mëdhenj të energjisë. Përmes Facebookut ai shprehet se të ardhurat do të shkojnë për të mbështetur pensionistët, por edhe kategoritë në nevojë. Një tjetër projekt i diskutuar është dhe ndërtimi i 3 stadiumeve në Tregëndshin, Durrës, Vlorë, Korçë. Për këto projekte ai ka deklaruar se në pranverë do të hapet tenderi ndërkombëtar për studimin. Ndryshe nga më parë në shkresat në Tryezë, kreu i qeverisë nuk paraqiti piktura, por shënime mbi çdo studim në mbledhjen e bërë në vilën 30 në Tiranë, për të cilën vendosi edhe t'i bëj publike. Teknologjia e informacionit përendet me shpejtësi në mbar botën, ndaj edhe përfshirja e gjuhës digjitale qysh në klasën e parë është ndërruar në vendim. Brenda 2 vitesh shkruan kryeministri do të ketë 984 laboratore smart brenda janarit. Sipas tij starton programi i kodimit për të dhënë mundësi të rinjve të futen në tregun global online. Dërsa paralelisht ka bërë bilancin për 12 muajt e vitit që lan pas, kryeministri flet për shifra rekord të eksporteve bujqësore, duke shënuar realizim të objektivit për gjysmë miliard dollar në 78 vende të botës. Korridori blu, një pjesë të cilit është dhënë tashmë me koncesion, parku fotovoltaik, hetse Skavica, tuneli Llogaras, hekurudha Tiran-Durrës, por edhe aeroporti i Sarandës e ai i Vlorës janë bërë pjesë e diskutimeve në tryezën dyditore të ministrave.